pyetja mund të tingëllojë retorike, se zakonisht ju bëhet krejt liderëve, por nuk është thjesht vetëm te dorëheqja, zoti Ahmeti. Në qoftë se BDI-a realisht humbet pushtet edhe në zgjedhjet lokale, përgjegjësia juaj edhe individuale, edhe si parti, besoj që do të shkoj përtej një dorëheqjeje të thjesht në këtë rast. A jeni i vetëdijshëm për këtë moment? Tash të më thuash i vetëdijshëm, mos është pak fyese për mua. Unë nuk jam në politikë, tash e 15 vjetë, unë jam në politikë që 30 vite. Dhe Ali Ahmeti nuk qëndron në skenën politike, se është në kërkim të ndërtimit karrierës. Ali Ahmeti e kam thonë dhe pa e përsëris. Thot, karrierë më e madhe që unë kam bërë edhe një herë të lindë, ose le të lindin kundërshtarët e mi, atë punë që kam bërë unë, se bëjnë dot. Unë kam përmbys një perandori të quajtur Jugoslavi. Dhe thot bashkë me shok, unë nuk e kam bërë vetë. Dhe trimi i mirë është me shumë shok. Unë jam këtu se vlerësoj që u duhem shqiptarëvet. Mund të kontribuoj akoma për shqiptarët, mund të kontribuoj edhe për bashkimin demokratik për integrim, po ma shumë mund të kontribuoj për shqiptarët, sepse në momentin kur unë e shoh që idetë e mia, veprimtaria ime nuk u hyn punë shqiptarëve, unë do iki vetë. Ali Ahmeti ka aq nuhatje, Ali Ahmeti ka aq hapësirë veprimi. Unë nuk jam ndërtuar nga mediumet politikan. Unë jam ndërtuar nga populli shqiptar, gati mbi 20 vite që kam qenë në çdo stre, duke filluar që nga veriu më i lartë të Mitrovic deri te struga jote që kam qëndruar ilegal kur hapeshte shkolla e mesme Ajdar Dushi. Të gjithë shqiptarët kanë përshtypjen i din këto gjëra, por krejt në fund, a nuk mendoni se mund ta përmbyllni karrierën siç e përshkruat ju, megjithatë me një humbje më të thellë ose edhe një zhdukje e detyruar nga qytetarët, nga populli shqiptar, zoti Ahmeti? Kjo është çështja. Unë bëj përpjekje që shqiptarët të jenë mirë. Nuk keni frikë se do t'ju largojnë shqiptarët dhe do të përmbyllni karrierën pa këtë glorifikim që e përshkruat për veten? Kurrë nuk jam frigu dhe nuk u friguhem shqiptarëve. Unë u friguhem njerëzve të liq, njerëzve se akoma ka njerëz të natës, akoma ka njerëz të ligë, akoma ka njerëz që mendojnë keq. Atyre, jo që u friguhem, por ato janë të rrezikshëm, jo vetëm për mua, por për tërë komunitetin shqiptar. Dhe kjo më shqetëson dhe nuk më shqetëson mua, thot të qenurit tim në politikë, apo të begatimit të karrierës sime politike. Unë e thash, troqe thash. Nuk mërziteni në qoftë se praktikisht mbyllet karriera juaj edhe pa ndonjë glorifikim të madh? Unë thash, unë kam aq nuhatje dhe unë i kuptoj gjërat para se ndodhin. Dakor, njerëz zoti Ahmeti, ju faleminderit që ishit në këtë program. Edhe urime dhe ju dhe gjithë popullit shqiptar, vitin e ri, në gëzime me begati. Ju faleminderit shumë. Deri radhës tjetër, pra që do të jetë vitin tjetër, nga unë Azim Rashidi, mirupafshim.